Jo njëri ma i këtu shumë botë, jam shumë impulsive. Do të thotë, dush me qenë në rastet e randa, do të thotë. Do të thotë, muj me eksplodu, po jam shumë e këtyshme. Shumë e këtyshme. Jam njëri ma i këtu shumë botë. Të na shqiptarët, do të thotë, është, i kemi dy, kuvret shqiptare, do të thotë, i ka dy karakteristika që kërkosh në botë si ka, asë një popull si ka. Nuk dhe me kërku falje, do të thotë, shqiptari me dhe ma zhëga abimit, do të thotë, shumë trollë e kanë. A mo shumë sa një ma njërzor, ma i mirë që mundesh me... Do të thotë, ose me kërku falje, ose me pëndu, ose qka do, edhe me thonë faleminderit. A i thotë, Brejna, faleminderit, let edhe let kërkët falje. Është mund, edhe nëse dikush të abje një gotë ujë, ose dikush e ndzirë një telefon, ose qka do me ndzirë për vetës të andë, me të avonë, është mund, a i po bënd diqka për ty. Përse që do të pa tjetë të të më konë faleminderus. Do të të patit të të më konë faleminderus, faleminderus edhe në stafi të amun e kom shumë, është shumë e qëndishme, që kush dhe që vjen staf të amen, do të të edhe 5 herë me armë rënda ditë, sa jo më tërmen të full me klientin ose qka do, do të edhe qka dhe që mbjen, unë e këtë një thëmë faleminderit. Sa mirë, sa mirë, kjo është shambull shumë i mirë. Me gjasë për edhe përvoja ta ka bu e punës e... Edukata familjare. Edukata familjare. Më vale që është kanë trajtu, nëse ty të kanë trajtu familjat barabartë, edhe kanë ditë mami ose babi ti është më të trajtu në atë mënyrë që ti mu konë vetja jote. Edhe mos me qenë do të të... Falë se përkej kësë ufa. Po, se e diqka moti, më dhe me shiju pami, më më duket ma mirë. Te na problemi ma i madhë është që na si thëmi gjithmonë, dhe si shëshni, jemi rritë në atë aspektin që mos falë shuj. Ose ku për dente. Kështë që nësë kemi pas atë problem, në familje jemi rritë, jemi kohë këtë barabartë, edhe pse kemi pas vlohën sugarin në shpisë, të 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 mami nga ka trajtu të trepe njëjtë, edhe se kemi pas atë problem. Êshtë me të latime folë që t'jeshtë në këtë shekullin e steni me thonë në kanë trajtu barabartë, se është edhe mos dëshme më trajtu barabartë, po kemi pas shprejnit e mendimit lirë, e kemi thonë nëse është ka qenë më drejtë, edhe tash do tëtë, edhe ma herët të shka do, edhe familja në kanë dëgju edhe në kanë shku në përmet kërkesa ose qka në kemi mendu. Kritika që ja thu kështu vetës që të pengojnë, mëndoj, sot gjatë nervoza, 10 sekunda? Jo, unë e kom një problem shumë të madhë, shumë shpesh, e ledzaj shumë shpesh, më do me ledzu, është një mesaj, një kota, me thonë, një thonje që nëse nuk mund është me pranu... Vetën që shqepë? Jo, vesh një sekundë, mëse përmunon api anglishtës me këtu shqepë. Hajde, e kena kone kritë botës. Edhe mund edhe me gabu. Nëse mund është, nëse nuk e pranon mos mirë njohjen, mos respektur ose, atë mos bë mirë. Do të mos pritë ti që ti është une më të bazbu një të mirë, edhe ti është ti më këtu të njëtën sandë, më këtu të njëtën mënyrë. Ah, okej, mos me pritë. Okej, po, mos me bo mirë me atë qëllimin që e ritë më këthejet mirë. Do të të qaj është problemi që une do të të mundona zemrën tam, do të të jetën tam, këtë komplet me bo njëzve mirë.